Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë është interesuar. Shpesh herë i ka këshilluar shokët e tij që ta kuptojnë këtë thelb se Zoti i Madh nuk pranon asnjë vepër përveç se kur është e sinqert, e pastër. Përkundrazi, kjo fe e bukur, kjo Zoti i mëshirshëm i ka dhënë mundësi këtij umeti shumë të madhe të bëj punë pak dhe shpërblimi të jetë i madh. Të shpërblesh edhe kur ti je i ulur në shtëpinë tënde, aty, nëse nuk ke mundësi të dalësh, të shpërblesh tek Allahu Azza wa Jall, sikur se je në xhami në shtëpinë Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi i Zotit i thot shokëve të tij, dëgjoni, i thot o shok. Pasi u larguan, pra ishin në një betejë, i thot, dëgjoni, nuk kemi kaluar asnjë vend, asnjë lugin, asnjë rrugë, përveç se me ne janë disa njerëz të cilët sot ndodhen në Medinë, por i ndaloi atë arsyeja. Nuk patën mundësi, patën arsye që mos ishin me ne, por me zemër dhe me sinqeritetin e tyre dhe me pastërtinë e tyre, ata donin që të ishin me ne. E ata pra janë bashkë me ne në shpërblim. E imagjino, dikush del në betejë, dikush rrin në shtëpi, e ai i cili është në shtëpi e ka shpërblimin sikur sa ai në betejë. Pse? Pastërtia e zemrës. Ai e kishte me sinqeritet që do dali, që do shkoj me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Por për arsye të cilat Zoti i pranon arsyet, arsye të pranuara nuk patën mundësi të dilnin. E atëherë Allahu Azza wa Jall e larmon Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se këta njerëz janë bashkë me ty në shpërblim tek Zoti i gjithësisë. A ku ka më bukur? A nuk zohet zemra dhe shpirti vëllezër kur ti e mendon që në moment që ti je i smur, nuk ke mundësi të dalësh nga shtëpia, apo nuk ke mundësi të ngrihesh falësh natën, dhe Allahu Azza wa Jall ty të shënon, sikur se ka ardhur në xhami, sikur se je ngrit natën, sikur se e ka gjëruar Ramazanin, sikur se e ke dhënë sadakan. Pse? Sepse ti kur ke qenë mirë me shëndet, kur ke qenë mirë me pasuri, e ke falë namazin, e ke dhënë zekatin, e ke dhënë sadakan, e Allahu Azza wa Jall nuk të haron dhe nuk të lënë Zoti i gjithësisë pa shpërblim në moment që ti nuk ke mundësi. E gjitha kthehet tek hadithi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që punët do shpërblehen sipas niyetit. Nëse je i pastër dhe i sinqert me Allahun Azza wa Jall, Allahu nuk ta humb kurr. Kjo kërkohet o vëllezër. Pastërtia e zemrës dhe e shpirtit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, kur të vinë kohët e fundit, do të niset një ushtri për ta luftuar, për ta shembur Qabën. Kur të jenë me një vend, thotë, në një tokë, Allahu Azza wa Jall do ta fundosi tokën me gjithë ata që janë nisur për ta shembur dhe ata të cilët janë tregtarë, njerëz të tjerë që i kapin rrugës, bashkohen bashk. Thot Aisha radiallahu anha, si thot o i dëgur Allah, thot gjithë thot fundosen, edhe ata cilët s'kan pasur qëllim, thot, edhe ata cilët nuk kanë ardhur për të shembur Qabën, s'kan lidhje, gjithë thot fundosen. Thot po, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë thot, përveç se do të ringjallen sipas niyetit të tyre. Do dalin tek Allahu Azza wa Jall sipas pastërtisë së zemrës tyre. Kush e ka pasur qëllimin për këtë punë, do dali para Allahut dhe do t'japi llogari. Atë ditë nuk ka mundësi kush që ta arsyetohet me arsye që mund t'i bëj sot njerëzve. Pse ta ditë je para Zotit? A ditë nuk ka mundësi që njeriu ta fshehi të vërtetën. A ditë do flasi dora, syu, lëkura, këmba, do të flasin gjymtyrët. Ata do të dëshmojnë. Nëse ti do të dëshirosh që të thuash diçka që s'është e vërtet, do thotë dora jo, e vërtet, e ka marrë. Nëse do të thuash diçka jo, thotë syu po, është e vërtet, e ka bërë. Nëse do të thuash jo, s'kam qenë, thotë këmba, po është e vërtet, ka qenë. Sa që thotë njeriu, e po ju, pse po, po dëshmoni kundra meje? Unë për ju mundova. E po sot, nuk ka të shetë. Sot është Zoti i gjithësisë ai i cili i bën flasi, sikur se ka bërë flasi gjuha në këtë dynjë.